falenderojmë, për e ti ndihmë, fali dhe zemë kërkojmë, për shëndetit, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhamedit Alehi Salatu vë ja dërgojmë, familjes të ti, shokve të ti dhe gjitha tyre që e cin rrugës e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit ton. Jemi dëshmitar të kohës në të selim po jetojmë, ku e cila karakterizohet me zhvillimet të shpejta. Êshtë një ku të moderne, dhe kemi zhvillim të shpejt të teknologjisë, po edhe zhvillimet të tjera dhe evolimet të tjera dhe evolim të stilit të jetës. Pjes e këtyre zbulimeve edhe këti avancimi është edhe zhvillimi i teknologjisë. Teknologji kjo e cila i ka dyonët e soja, si kurse po thuaj se çdo gjë tjetër e ka anën e errët, po dhe anën e ndritshme. E ka përparsit, po i ka edhe të metat. I ka përparsit për arsye se njerëzit i afrojnë me zvete. Botën e ka botë të vogël, kontaktin me njerëz e ka lecu te mose. Mir po në anën tjetër, keç përdorimi i tyre ose keç fryzimi i tyre bën që njerëzit ti bëjë sa më të lart njëri me tjetrin. Madje edhe shpesh po shërben se element armiqësor mes njerëzve. Po si do që tjetë, <coughs> kësh zhvillimi të teknologjisë dhe njerëz të fushave të ndryshme të cilët bëjnë zbulime për t'ja lehtësuar jetën njerëzimit, hyn në fjalën e Allahut të Lartësuar ku Allahu thot huwa alladhi khalaqa lakum ma fi al-ard jamian. Allahu është ai i cili gjithçka në tokë krijoi për ju. Domethën edhe zbulimet shkencore për të cilat i orienton edhe inspiron Allahu njerëz të ndryshëm të caktuar, qoftë musliman, qoftë jo musliman, kjo është prej mirësisë së Allahut të lartësuar ndaj njerëzve për t'ia lehtësuar jetën dhe për t'ia bërë jetën më komod. Vetëm se çfarë kërkohet? <coughs> kërkohet nga besimtari që të bashkjetoj në mënyrën më të mirë me rrethonat në të cilat jeton, pavarësisht kohës, pavarësisht vendit ku jeton, pavarësisht rrethonat, të gjitha këto duhet ti në nështroj dhe ti fus në funksion të dobis dhe ti shërben ati dhe të mos shërben kunder, kunder ti. Sepse kështu edhe duhet të jetë besimtari nga se Allahu i lartësuar e begatoj me mësime dhe me fej hynjure e cila është valide deri në fond të kësoj bote. Që do të thotë se në gjithdo situatë, në gjitha rethona, në gjithdo kohë dhe në gjithdo vend i ofronë modelin më të mirë dhe më të bukur njeriu se si me jetu. Mirë po atë e merr muslimoni i sinqertë muslimani i nështruar ndaj Allahut të lartësuar. Kështu që edhe përkundër këtyre zhvillimeve ë kaq të mëdha, edhe përkundër të avancimit të teknologjisë dhe evolimit të stilit të jetës, prap besimtari duhet ta gjejë veten dhe nuk duhet të zhveshet nga mësimet e fesë, mirë po këto zhvillime të teknologjisë dhe zbulimit shkencore, ti vej në funksion dhe në shërbim të vej të së ti duke mos dal jashtë mësimeve dhe jashtë porosive kuranure dhe kjo është më e mira. Të më hëndë të shfrëdzohë në mënyrën në mënyrën më të mirë. <clears throat> Pastaj, nuk është arsye e mjaftushme që dikosh vejprat e jotë mirat e ti, ose devijimin, ose shtrembrimin, ose ligësin e ti me arsë e tu, sepse sot është e pa mundur me e nalë vetën, është e pa mundur me eduku vetën, ose me eduku me eduku fëmijët, sepse bota është hapur, bota po komunikon po komunikon me të gjithë njerëzit e botës, prej skajit në skaj dhe është e pamundur e mu, mo mo ruajt nga ndikimet e jashtë. Jo, ja, është e mundur. Është e mundur dhe është e lehtë para ato për atë person të cilit e ka lecuar Allah. Për më në ne lecu nejve Allahu i lartësuar që këto e, e, zbulime dhe këto begati të kësoj kuhe me i shfridzunat mire në tu, na fillimisht duhet me u lidhë me Allahu në lartësuar. Duhet me kërku pastaj për i ti që me në ndihmu edhe me në i lecu një shërbim të tjil dhe një funksionim të tjil të këtyre mjetëve dhe zbulimeve shkendësore pastaj, Allahu do të na lësoj dhe ne do të përfitojmë sa më tepër, sa më tepër për tyre. <coughs> Kur jemi te teknologjia ose zhvillimet e teknologjisë, pa padyshim se këtu hyjnë edhe mjetet dhe rjetet sociale, ose e, rjetet e mundësitë e komunikimit të njerëzve sot. Dhe rjetet sociale, ashtu siç e përmendëm në fillim, e, mund të konsiderohen një mërsi, prej mërsive të Allahut të kësaj kohe që komunikimi mes njerëzve është bëhet shtejet i lehtë, shumë i thjeshtë dhe mundesh me komunikuar me njeriu që do don me komunikuar dhe nëse është në skajin e burrë atje. Madje edhe në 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 asnjë mënyrë, dhe në forma, formë sikurse më e pas pran vetës, dhe flet me to sikurse më e pas ofër dhe më qen në një dhomë të vetme. <coughs> Kjo nëse i shfrytëzojmë si duhet. Mirë po, nëse i keç përdorim, pastaj këto begati shndrohen në fatkesi sepse begatitë e Allahut ose mirën ose më, e kuptuan si begati, edhe mirë përdoren nga njerëzit dhe mbetën begati ose kesh përdoren dhe pastaj shndruan në fatkesi sepse për to njeriu në botën tjetër do të jep llogari, do të llogaritet për to, ndoshta edhe do dënohet nëse nuk ja fol Allahu i lartsuar. Kur jemi te rjetet sociale, këtu për që e kanë atë anën e tyre pozitive, kanë edhe anën negative. Sepse nga njëherë, keq përdërimi i tyre, po bënë që njerëzit në vend se të afrohen me njëri tjetërin, në vend se të mboj kontaktin me njëri tjetërin, po e humbin kontaktin, po largohen me njëri tjetërin, po armisohen me njëri tjetërin. Sepse, nuk jemi në nivel, në nivelin e duhur të përdërimi të këtyre. Normal, një gjë e tjilë, po ndodh edhe me qiftet bashkërtore. Dhe më thonë, rjetet sociale, kur janë fut në jetën bashkërtore, nga një herë po luajnë rol pozitiv, mirë po shpesh herë po luajnë rol edhe negativ, saqë so rrjetet sociale po janë shkak i prishjes së shumë lidhjeve bashkërtore, ose rrezikimit të shumë familjeve. Nga se ka ndodhë kesh përdërimi, kesh përdërimi tyre. Kur jemi të rëzicet të rjetët sociale, sepse të mirët të rjetët sociale, po thuj i dim shumica e njerëzve, komunikimi me njerëzit, kontaktimi, për, i tyre për të i përha për të mirat, për të i bërë reklamë beznesit, për të mbajt lidhjen fare me njerëzit të cilët nuk i kemi afër, për të shpërndo vlera, fjallë të mira, për të mira, e kështu më rrëllë. Në kjo është e ona pozitive që do duhet të shfrytëzoj për ata të cëllët, e i shfrytëzoj edhe i përdorin këto e, mjete. Mirë, po anët e erëta, të cëllët nuk duhet që të i edhe nuk duhet të gjindet besimtarin në tu, si do mos qifësit bashkërtore, do t'i përmendi shkurtimisht në pika të shkurta. E para, ajo që që ndodhë si gabim në shfridzimin e rjetëve dhe sociale, është mahnitja me të bamat edhe jetën e tjerve. Sepse sot në e kanë kan mundësuë me po se kretë njerëzit në botë që e bojnë jetën. Që e bojnë jetën filan populli, që e bojnë jetën filan shtresa e njerëzve, filan grupi njerëzve, kështu më rrëtë. <coughs> dhe tash është mahnitim i me jetën e tyre. Dhe shohim jetën tonë këtë ndryshin. Dhe të nëtojmë të edhe pse ndoshtë të rrethonët dhe kushtët dhe vendi ku jemi ne, nuk në e jep një mundësi që na të bojmë jetën e njëtë, sikur sa ato që e shohim, dhe këtu pas ta ndodh ajo përplasja që mundët me ndodhë njeriut në brendin e ti, dhe thyrja shpirtërore pastaj edhe problemet që mund të shfaqen me këtë te ky kë person me njerëzit që i rrethon e me njeriu më të afërt por me bashkëshortin ose me bashkëshortën. Pastaj mos harro se shumica e reklamave edhe e publikimeve në këto rrjete sociale më tepër janë falso se sa janë origjinale. Pse po tham falso? Për arsye se reklamimi e i udhtimeve, i knaqjeve, e, i shëtitjeve të ndryshme që e boj njerëzit. <coughs> një pjesë e madhe e tyre, e ruaj një moment të caktuar për me morë një fot, ose për me morë një insert. Për i nuk të të regon të ju e komplet se si ka rrjedh, shëtitja ose si ka rrjedh pushimi. Edhe, në bosa soj të vërafije, pas të taj gjykojmë. Gjithashtu, <coughs> shumë njerëz, po thuj se goti se është bodhe kriter, ata që livdohen me me një njëri tjetër në rrjetet sociale, duke qenë të afërt, edhe nuk i shohim shumë bashkë në jetën normale. Po edhe bashkëshortët, atë në në, në, në shumicën e këtyre rasteve kemi probleme ra në jetën reale tyre, të, të, të cilat pastaj mundohen me imbulu me disa reklama të tilla, që njerëzit të mendojnë se ne jemi mirë. E kështu që mos mos mahnitemi me reklamat edhe me fotot e qastit, ose me fotot të cëllat ku e di sa ku edhe sa shumë janë lodhë, por me marë një fotot caktume edhe me përhapët e kënjerëzit, kënë se jemi duke, bo, duke u knaqë, jemi duke bo jemi e kemi shiju otimin, e kemi shiju jetën, e kemi shiju atërën. Ajo është vetëm një foto e cila nuk e para qëtë realitetin e tyre. Kështu që <coughs> kënaqu me ato të cëllën e kjeti, jetoje atë jetën tënde në kushtet dhe rrethonat të cilat e ke. Dhe pikërisht, sikurse e ka përmend pejgamberi për alayhi salatu sallam, ai i cili bëhet i kënaqur me ato të cilën e ka caktuar Allahu, të bëhen rrethonat, mundësit materiale, mundësit ekonomike që i ka, bëhet i kënaqur me to, do të jetë njeriu më i pasur. Për arsye se nuk i ikë syri dikun tjetër. Se njeriu sa dush me qenë i pasur Si ti iksyni dikun tjetër, ai nuk e nuk e gëzon asë nuk kënaqet me pasurinë e Kështu që kënaqshum ato që do të jesh njeriu më i pasur dhe le njerëzit ta bëjnë jetën e tyre. <tëm> Pastaj ë kjo gjithashtu e ka një rrezik tjetër. Ai është mos kënaqje me saktimin e Allahut. Ndoshta ato që po e shohim në, në rjetet sociale, çiftet të caktuara, grupet të caktuara, popujt të ndryshëm, kalojnë mirë, kanë jetë të mirë, kanë jetë komode. Mirë, por nuk do të thotë që patjetër edhe neve do të më ardhë njëta jetë, ose duhet të kemi edhe një njëtat rrethona të, të njëtat kushte sepse këto janë caktimet e Allahut. Kështu Allah i ka dorë jetën e njerëzve. Sikur se çdo që ka dorë furnizimin, rreshton dikush ka rrugë më të lar, dikush më tol, dikush ka punë më të rën, të ardhra më shumë, dikush ka dikush ka punë më të lehtë, të ardhra më shumë, kështu e ka dorë Allah i lartësuar edhe mënyrën dhe stilin e jetës. E kështu që besimtari pajtohet me caktimin e Allahut, normal duke bërë përpjekje vazhdimisht që me permisë e jetën ka, nga më e mira, atë sa të mundet pastaj ato që nuk mundet dorëzohet dhe thotë se caktimi i Allahut. Pastaj e, prej domave të rrjetës sociale është edhe humbja e kohës e shumë dite. Si të mos përbashortet. Të më thonë, qëndrimi i gjatë në rritët sociale, i ban me humb njeri ju në djeshmerim për njerëzit që i ka rritët. Sa që harën edhe e ka ofër, harën edhe shka është ka bëhet rritët, rritët ti që ka flitet, pëse? Për arsysë se është zhytë, dhe tjetër është zhytë në jetën e tjerëve, në fjalët e tjerëve, në postimet e tjera, në pushimet e tjera, në stilin e tjerëve dhe e ka harru vetë. Edhe pastaj, nëse vepron kështu me plot të drejtë bashurti ose bashurtja e akuzon se po e neglizhon, po ka ku për gjithë për për familjes ka ku, për gruas ka ku. Dhe kështu pastaj pas një kohë të gjatë e shohim që nuk kemi përfituar kurrë. Po që jemi lodh, ndoshta edhe jemi mërzitur, ndoshta edhe jemi thyr shpirtërisht, Këna e kemi neglizhu njerëzit që i kemi në shtëpe, nuk, ja kemi, nuk, i kemi, nuk kemi qenë në nivelin e dhe tyres obligimit që i kemi në dajtyre, dhe kemi hum në të gjitha, në të gjitha sferat kemi hum, dhe në fond e kemi hum kohën. E kemi hum burkohen për ku, për cilën do të pytemi, sepse jo rasisht Allah dhe të pasha kohën, Betohet në kohën. Të mund kohë është e shtrajt edhe për kohën do të pytësh. Kuj e ke që kohën? Mos pas kur gjësh ka me bo, atëherë uh, bëho pjesë argëtimit familjes qoftë bashortas ose qoftë bashortit tash nëse është bashortja ajo që rrin në në rrjetet sociale shumë ose pjesa e aktimit të fëmijëve ose të shoqërisë ku e ke do të thonë shndrohu në element pozitiv në të njerëzit të njerëzit që që të, që të rrethojnë pastaj qendrimi i gjatë në këtë rrjet normal që e bën njeriu më së mëqen në nivelin e detyrave dhe përgjegjësive të cilat i ka qoftë burrin këtë rast ndaj gruas ndaj fëmijëve qoftë edhe gruaja ndaj burrit dhe pastaj sa so probleme dalin si rezultati i kësaj. Sepse ma gruaja nuk ka kohë me përgatitur shumë çu duhet, nuk ka kohë me i përgatit fëmit edhe e, i çndrua afër çu duhet. Nuk ka kohë edhe më kujdes për pamjen dhe rrobat e burrit. Pastaj edhe burri nuk ka në kohë më për kërkesat e gruas. ë edhe për nevojat elementare që janë në shtëpi. Dhe kështu pastaj ndodhin konflikte, ndodhin përplasjet edhe i dëgjojmë shpesh fjalët duke i thënë bashkë njëri tjetrit, ti ke kohë për gjithkan, mirë po për mua s'ke, ti ke kohë për gjithkan, për fëmijët e s'ke, për me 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 dal me kry nevojat familjare ato që që i kemi në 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 familjen e shtëpi, nuk ke kohë për to sepse ke kohë për gjithë gjithçka tjetër pas për këtë. Edhe kjo pastaj shndrohet si element destabilizues e lidhjes martësore. Gjithashtu problem tjetër e kemi bisedat dhe kontaktet me njerëz të huaj, bisedat pa nevojshme, që në në fenë tonë quhen bisedat të ndaluara. Do thotë, çka i duhet një femrës, aq më tepër një femrës së martuar, me zhvillu biseda, kontakte, ë me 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 këmby ë foto ose diçka të ngjashme me njerëz të huaj. Pastaj e njëta akuzon burrin se po xhelozon ose burri ka ka xhelozi të tepërt, ai ka mendim të keq. Po. Ti e ke fut veten në vende ku do pastaj vjen mendimi mendimi i keq edhe edhe shprehet xhelozia. Po pse këtu? Po edhe një e njëta vlen edhe për burrin. E njëta vlen edhe për moshkullin. Çka i duhet atij biseda të ndryshme, mesazhe të shumta, këm vem fotografive që të gjatë dhe komunikimi i gjatë me e, me femra të cilat janë të huaja për të. Çfarë duan? Mund kjo kam ia zbej ndjenin për bashkëshortën, sikurse bashkëshortës kam ia ndjen kam ia zbej ndjenin për burrin. Edhe pastaj fillon të uftof. Edhe fillon me i thonë njëri një tjetrit po, sepse ti ke ti shem më të mira edhe po po kontakton me më të mirë, po flet me më të mirë se son. Edhe gruaja i thot burrit, edhe burri i thot gruas po ti po flet me më të mirë, ke po edhe më të mirë, edhe këtu pastaj vjen deri te ftofja e raporteve bashkëshortore, edhe deri te thynia e në mestyre, tyre, pastaj mundet me ardhur deri te te ndarja që është fond i dhëmshëm si rezultati i shkafit, si rezultat i bisedave, i qëndrimit e, të të, të panevojshëm, të pa me njerëz të huaj. Po pse s'kontakton me njerëz të po? Ose me tafën këtu. Gjithashtu <coughs> e kemi edhe një problem tjetër, ai është publikimi i jetës private. Jeta bashkëshortore është sekret. O duhet të mbetet sekret. ose një pjesë e madhe soj duhet të mbetet sekret. Ajo nuk shfoqet, nuk del jashtë, vetëm se ka, ka më ndodhur probleme pastaj, sepse Allahu i lartësuar në këtë botë i bëri njerëzit me distanca të ndryshme mes vetë. Për shembull, prindërit me, me fëmijët, edhe pse janë shumë të afërt, prapë kanë një distancë mes vetë. Edhe vëllau me vëllau. Ë, mirë po, gruan edhe burrin e bëni pa distancë. Zbani distancë mes. Që do të thotë se janë disa gjëra mes tyre të cilat nuk bën të futet dikush aty. Mo s'ka hapësirë se s'ka s'ka distancë mes tyre, nuk ka hapësirë që mo u fut dikush tjetër aty. Ose për ndryshe, në nëse futet, pastaj krijohet distanca. E që s'duhet me pas distancë mes gruas dhe burrit, sepse Allah i lartësuan e bëri e aktin martesor lidhjen më të ngushtë, lidhjen pa distancë. E këto duhet me rujt bashkërt. Ndërsa kur publikohet tash tjeta private, qoft prej burrit, qoft prej gruas, njerëzit fillojnë me e po jetën, fillojnë me i po fotot, fillojnë me i po dhomat, shëtitjet, gjitha ato që i bëni bashkë. Edhe mo nuk jeni tu e bo nuk jeni tu e bë veten jetën vetëm burri dhe gruaja, po jeni tu e bo jetën bashkë me ta dhe kret ata të cëllat e kanë pa po e, publikimet e jetës private të tyre. Edhe pastaj edhe ata bëhen pjesë e jetës së tyre dhe normal që ju të gjithë janë që mirë, ose ju të gjithë di më në ndihmu në këtë, në këtë rast. <coughs> e kështu që, e, për të qenë në regu, për të qenë korrekt, për të mësë në ndodhë problemin këtë pikë, duhet që jetën bashkërëtore të mbojmë sa masakret, sa ma të mbyllur, sepse është jetës pa distancë mes dë personave, që nuk toleran diken të futët në mes tyre. Pos kur rrezikohet që kjo lidhje bashkëshortore mu shkput, por thonërisht atë tolerohet me hyrje dikush i cili i afron. Edhe e largon distancën mes tyre prapë dhe i afron, i afron me zëti. Pastaj, nëse ndodh kjo, nëse ndodh me u publiku jeta private ose sekretet e brendshme të bashkëshortëve në <clears throat> në rrjetet sociale, pastaj mos tankohet dikush për imsyshit sepse jo të gjithë njerëzit ta duan të mirë, dikush të merr mësysh prej natit, dikush të merr mësysh të merr mësysh prej lakmis. <coughs> mos tankohet pse tjert jet, tjert të tjerë po na përzihen dhe po na ndryhin jetë, sepse ti vetë ke futur atë. Por derisa ke publikuar çka bën te shtëpia, ku shkon me grua, ë çka hani, ku rreni, të gjitha këto, domthonë nëse i publikon ti ke po pjesë të jetës. Domthonë mos i akuzo më pse njerëzit po na ndryhin jetën, sepse ti vetë ju ke thonë aty ne bërëm dhe urdhërani. <coughs> <coughs> Pastaj kjo vi, kjo uh, nëse sprfillet, edhe nëse publikohen sekretet e jetës bashkëtorë, më nuk mbetet e ajo harmonia dhe ajo mbëlsia dhe kënaqësia mes bashkëshortëve dhe humb respektin njëri për tjetrin sepse kanë hyrë aty plot njerëz të, të tjerë edhe më nuk janë këta dy aktorët kryesor në rolin kryesor në këtë akt martësor, mirë po kollë të tjerë. E për të mos ndodh kjo, atëherë mbaje privatësinë jetoj e jetën tante, me gruën tante, po dhe edhe gruja ta jetoj jetën e saj me burrin e vetë, duke mos i futur tjerët në mes tyre, sepse po u fut dikush, më shumë siel të lashe, më shumë siel probleme, sësa që mundet me siel të mira, ose me i largu probleme.